Aronin. Po. Sa ka investu në Kosovë milioneri, ma thuni pak. Sa gjoj për GoFundin e burve ka thjesht nai gjë që ka thënë ashtu ditë në live, po ik tha edhe unë zëtova, kështu që Gjoj një sekond, o, o babale, unë e di çfarë do bëj. Po jo tani. Dash zotit, ato vajzat bëhen mirë, do t'u kërkoj atyre fiseve, të, do ju kërkoj atyre Jo, fiseve. më s'ka gjë me GoFundin ajo vëlla, jo. Nuk ka gjë me GoFundin. Të dalin aty edhe të thonë që po re vlla, unë jam filan fisteku, Kështu, unë jam filan fisteku, kështu, më kanë thënë ata që e bëjnë. Do ta bëj aty kolazh, edhe aty do ta kem përgjigjen. Me përgjigjen. atë o profesor le më shpjegoj o vlla, i thashë shif se aty GoFundi që është futur kena marrë ne përgjegjësi, jam futur unë gjithë në fillim, thash bashkë me Po, profesor. ke E qenë. ka mbyll muhabetin babali, o profesor ka thonë. E, dhe është mbyll si muhabet, tha, s'kishte gjë edhe me GoFundin, tha vlla, tha, këtu problemi ishte tha që më ka thënë ngacmon nëpër live, një herë s'më pranojnë live, më tha je intrigaxhi, e ku di gjë çka kisha thënë. Ore vlla, nuk i kam thënë një intrigaxhi, i thash më ngacmon me fjalë. Ai do të ngeci me fjalë që të rritet live, jo. Ku dëgjon çfarë Po, do? Çdo gjë o profesor, nuk ka Nuk e gjë. përmend më fare tha, po se ore vlla, nuk është Aroni ashtu, thonë Aroni e njoh ka kohë për zotin, e kupton, nuk është Ore, u po Dikujt, them, e di ça, edhe tjetra tha vlla, ai tjetri tha më shan dhe mu për familjen, tha ky rri në 24 orë live me atë, tha, e kupton. Kush? Po, është edhe. Po ai e për në Amerikë. Për zotin për pak është të vraj biletën për Iceland, ai. Ore, la të vi, ore, welcome. Për atë Ti pjesë. shkon edhe pak Ka edhe profesori biletën pa për ty pa avion taj për Islam. Ore bandit, unë nuk e kam thënë ku jetoj o vlla. Njerëzit e dinë ku jetoj unë, e dinë e hyrjen e shtëpisë. O bando, e dinë ku jetoj unë o vlla. Jetoj mes qytetit, nuk jetoj në cepara. O bandit, jetoj mu në mes të qytetit o vlla. Në si the për kartë në sushi dash. E di, jo po s'ja them unë në atë lloj forme. Ke edhe Arioni se fut, fola me Arioni me spitalin e budallejve, e kupton, tha të futem me unë, tha po unë sa ashtu, qofse ke friends aty fute, qofse të lej. Për ça? Po për punë e GoFundit të bu. Ore për punë e GoFundit nuk ka shanse asnjëherë jo shok. Këta duan të marrin emër, edhe këta duan thjesht të mbledhin disa njerëz që janë skeptik. Edhe ti kenë aty që ti thon bravo, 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 bravo. Po pse si kuptojmë ne këto o bando? O Semi. Pse nuk i kuptojmë ne këto o vlla? Ta dallavere o shok. Ma shej lashi pa dash ja. Ka gjë me ty personalisht, se i vën ma betë, e kupton thjesht na jetë nervat e sipër. Nuk ka gjë me ty ai. Jeni mor. Arioni, Arioni shumë i mirë vëlla, s'u se njoh sot Arionin, për zotin. Aroni, Arioni. E Arioni. A jam mbyllë muhabetin e babalit tani si në fund. Po, Rrej qeta profesor, s'ka punë me ty. po pse ngacmon o bandit? Çfarë do e bandit? Rrej qeta, rrej qeta profesor. Po Ore, unë e kuptoj shumë mirë ku e kanë këta. O vlla, gjej sekondë. Biletën, po rri urt O la që janë. Ti the babale? Do të presin një herë dy biletën, po rri urt. Mu biletën do me pas e, nuk e bëj vetëm me pra kush biletën vallë parë. Në vallë dytë me pas pak më të forta me me pra biletën bombës. O shok, e di se është bedi valla, troç fare. Problemi është tu valla, kush zgjedh e sha aty nëpër TikTok, valla duhet të fusim blok gjithë ne si sikur futemi këtu grup është. E kupton? Se prandaj marrin suport, o shok. Ore, po Pa, kam unë do- faj unë që kam 1500 veta që rrin këtu lart, unë e kam fajin e vlla. Tani çka duhet më sulmoj Ose- mua që kam 1500 veta? Ore, po nuk ka lidhje. Ore profesor, ato audiencë, ato ta bëjnë audiencë tash ta çoj 10000 veta me rrop shtëpie. Nuk e çon dot. Po me rrop shtëpie çoj, o shok. Kapu me Laçianin. Po s'ka lidhje, po ka me o shok, Ka, unë nuk ka, e bëj po, ka, gotës. pse s'ka për Milaçianin? O vlla, po pa ta po them pra që nuk du, unë s'bëj intriga vlla, nuk prit Ah, kena. man, mos Ka më po theni. Laçianin, mor- Po mos më theni mor. Po shok, Ore, mos mos më shihni, theni. mos shihni numrat e TikTokut, ore, se nesër pas nesër rob të shtëpisë do iki TikToku prap vetëm dhe jeni, me rob shtëpi. Jo, jo, gjoj një sekond, gjoj. Gjeni jo. dy tre veta, gjeni dy tre shok që ju respektojmë. Ore me pa vërtet dhe fal, me një pak, sekond, vlla. vlla, pse do jemi vetëm? Pse do jem vetëm unë? Sa sa shok të mirë kam njohur unë aty TikToku babale. Bando tha kam rraf katër çuna të semit. Eu. Po babale, dëgjoj një sekondë dëgjore. Sa shok të mirë kam njohur unë aty TikToku? Na ty të paktën, na aty na krau jot. Sa dush. Sa kam njohur që i marrin këta dhe mund t'i fusin kështu, pip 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 edhe i Ka mbjellin ka në një ulli mërzit, a sipër. ka ka mërzit Sami? Se e kam parë ç'a jam, o vlla. A, a, a ka ka mërzit Sami e babale, ha? Është mërzit pra se ke rraf katër çuna të këtij thot. A është mërzit? Nëse do të vinë rrallë edhe ty, thuj. Ka zhallafër. E. Edhe ti bando të bajtosh me Samin edhe të mbyllen këto lajë dhe U TikTok. s'pajtona me Jo, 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 s'pajtona jo, s'pajtona me E serb. di çfarë do bëjmë ne? E di O çfarë do bi, bëjmë? sho bi, në gjapak, në gjapak. Jo, jo, U banditi, s'pajtona jo, me mos u të pajto. shqyra, mo, kur. Jo, pastaj ti thu thuti profesor, pse çka kam unë? Ti je vëllai im, do t'japësh, do t'jesh këtu është shoku im, do t'jesh një atë vetmi, mi se njerëzit kanë marrë për pozitiv, edhe thuash, o bandit, po, duhet pajtohesh. Çfarë Kush e ka marrë profesorin për pozitiv? Kush e ka marrë Bandit, pozitiv? jo, jo, dëgjoj një sekondë, do babale. Unë hyra një herë në me, jo, era e parë që kam folur me Semin e Dubait, kam folur që. që të mbyllte muhabetin banditi me atë dhe isha në krah të banditit. Troç. Kam folur një herë, kam folur për atë rast, edhe i kam thënë mbylleni, e mbyllën të dy. Pas tre ditësh dolën këtu, u kapën me njëri tjetrin prap, tani unë u them këtë, vrituni, fitoftë më i forti. Po jo, se s'është më bëti vrituni fitoftë më i forti. Pse a thu babales ti atë ditë si më ngacmoi? Ça më tha ba... ai? Po po, të kanë të kanë ngacmuar, edhe e kam parë. Ha? Po, pse a thu të vërtetën sy? Edhe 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 më dëgjoj çike, më dëgjoj. Faji është jetim e bandit. Jo më ngacmoi, të ngacmova. Di. E ka ngacmuar edhe ai ka ngacmuar babale. Po babale, kush më prek. Por s'po them gjore dhe mund të ngacmuar ai, s'po them gjore. Kush më prek mua familje, unë ja shiro. Faji ngelet jetim po them, e kupton? Dëgjo pak, ta them edhe gjë. Kush më prek mua familje, unë ja shiro. Po tash do flasim të mama po jo, për zotin o vëlla. E kupton për çfarë erdhi Gjozi tani? Për çfarë erdhi Aroni ngecë me këtë? Sepse ai tjetri shante këtë, vëlla dhe ngec. Aroni ngec me të se Aroni ka nevojë jo, për jo, jo. Aroni aty po shumë ngecin njerëzit, o bandit. Vjen tjetri thotë shok, ai më sha muti rri aty. E kupton apo jo? Kjo po, s'është hiri. Nuk e shoh. Aroni ngec edhe me ty ore. Pra, Aroni nuk ngec me mu kot o vëlla. Pra, edhe me ty ngec me mua për çfarë ngec je bale? Po shok, me mu Nuk po babale, për mua. Ja pun sa shaj kush e sjell me mua për çfarë ngeci babale. Me ty. Ta thi karrierën me fjalë. Po jepja. Po rri po se si për këtë bukë jepja vëlla, ti japi kush do, i ke jepja vëlla. Po ta thi karrierën direkt. Mirë, i ke jepja sa do të japësh, do dali do më shaj dhe më vëlla, pse më shave, ta kam marrë qafë. Nuk shaj. Ai nuk sha. Ai ta ka marrë lekë vëlla. Shamja, kush e atë? Kush është kujt kujt më dhon 10000 euro? Kush e nuk të sha kurr. Po të shkon. Të shpis Aroni, Aroni në për 100 mijë euro nuk sha kanë për çat punë ja bën zoti po, Allah. Po profesor, që tash ti kish thon rracën ku ta kesh më rresh ajo, si çka kujtove? Jo më se për çfarë se sha valla, se sha njeri. Qa janë, se nuk ka sha me çfarë tjetër ku të ku ku të ku Tash jo bandit, po beti jo unë gjëra, tash ti thu, ti ti fryn gjëra do, ai fryn gjëra se si ti. Po su ka ti ato ti shpo. Jo sekond, jo bandit. Jo më valla thonë aty, sa gjova bisedën nga fillimi deri në fund, edhe ai tha. Po njerëzit do bandit kuptojnë re. Ti i tha, ti i tha. Nuk i bëni dot njerëzit për vete me manovra, o vëlla. Po bish, Aroni. Ne kam 1500 vet këtu se kanë vjedhur, o bandit. Po vëlla, ang, a, Ne kam 1500 se nuk kanë vjedhur, o shok. O bish, ju hale se kuptoni se kanë vjedhur, o bando. Nuk rrin 1500 pse nuk rrin te Nikola 1500 veta, o bandit. O vëlla, Aroni është anglez, Aroni. Se nuk rrin te këta që edhim. Që si kupto. O bando, rrit kam vëllare. Rri o bandit. Pse nuk rrin te këta qofse kanë të drejtë këta? Pse rrin te unë? Hajde shikoje live-in tim o bandit. A më shajnë mo 1600 veta apo jo? Po jo, pse rrini veç 280 kjo nga që kanë vjell në Itali, e në Francë, a? Për ko, për kokë familja bish ju jeni këtë, më ka më dukni këtë si skema gjë bish. Jo re bando, jo, nuk bëjmë skema ne, po për gjëra që janë të thjeshme njeriu duhet të ketë kujdes. A do të leni një minutë, a do të leni për shembull, me babalen nuk më shet bë, se nuk du mu marrë me babalen, se më vjen keq për babalen, se s'du mu ka të po, po me babalja. A do më leni e o çuna, a të foli 25, a të foli 25. A të foli 25. A të flet njeri e bandit. A do a të foli 25 sekondar. Fol fol atje. Tani po ti isha më bitë shumë bosha karma profesorit e futsha me atë. Po po më la do të fol 25 sekonda shife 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 se ma thef zoti e ma thef kisha është në qafën është turpi zotit se jena tu u fut nëpër live vetëm tu i bo intrige njëni tjetrit vetëm thashetheme a ti tham atij ti jap kaq lek atij ti jap lek njonit shaje banditin banditi e di që provokohet shaje ata bem ta po pse nuk është ma mirë mu fut e me bo humor e gallate burr e ma keni ma keni hum ma keni hum ma keni hum vullnetin edhe me bo video me me qeshë burr A je me mendimin tim e Laçan që ku sa na sot e tutje ti fusim blloke dhe të rri vetëm? Jam me mendimin që kur shaje t'i japim këtë disrespekt edhe ta lëmë ta lëmë me tre veta live. Ti ti o figurë ti ke shok të dhënë. Mirë, mos futem me njërin në live. I kam shok siç kam ty shok, siç kam thonë se të ulën për 1 milion luana po. Ti o figurë, ti krejt çka si janë në internet, ti krejt i ke shajt. Jo, jo, asnjë s'kam shajt. Mendimin e vet ai që familjes ti i ke shajt të tam. Mendimin e vet do ta thojë ai. Ti jo, nuk ka sot herë bandit. Ti jo. Ty ta rujt zoti familjen, a të kam sha në herë ty bandit? Ore këta që të tjerë ti i ke sha tam me video re. Mirë, jam të bëj pyetje, i pyetje, i po, pyetje det për det, kam sha ty. Veç si ke thonë ju shifsha robt. A të kam sha në herë ty unë? Jo. Ty po, profesor, kam sha. Jo. Këta. Ty babalet kam sha. Asnjëherë. Unë kam ba video bandit dhe kujt i ka djeg është tjetër problem. Nga ti djegi? Nuk djeg ti jo prove. Jo, absolutisht. Jo. Jo, s'ka pse. Ka pse? Nuk ka Unë pse, kem shok. pa video, unë video më xhiro që më ka djeg diçka mu se kam thonë, o po këtu kam ba gabim, unë sepse edhe unë bëj gabime. Po të shti, unë nuk kam qef, unë të vit, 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 kapën me babalin, burë, huj ka i sherre, burga tjerë, burë, mos i shi motën e burë. Si njoni, njoni, Edhe veshën të gjithë që thon burg burg, nuk ka lidhje gjë çiko vëlla. Ore, ore, ngjo, ngjo, po, o, o, babali, nuk ka probleme, lidhje mi, me burg, o, babali, o, dhe babali, o, babali, për mu je djalë, je djalë i matur, për mu je djalë i matur, djalë i pjek. Mos vlerësoni vetëm se është burg, është burg, është burg, vëlla. S'ka lidhje Po vetëm pritë burg, pra vëlla. prit të vlerësoj se kena pa sa dush burgaxhi këto, po të vlerësoj si je i mat dhe je i pjek. S'm ke ba një herë tring, s'të kam pa. S'më duk që ashtu. Banditin e di se si është banditi, unë kam ne me ta e njoh tipin e banditin, se kam një 3-4 kushërinj si banditi unë që marrin flakë, pa e kanë shpirtin e mirë. Ky pak i gjan, doni y merr vull, po jo se a robi Tani që qeshë. follow e çuna bën, 1700 A veta, kupton? arrini që Po s'kam qef unë ma Ma ashtu follow, për natë follow, për follow, natë me krejt gjuhë follow intrigë. banditit, krejt follow banditit, krejt follow banditit, lesh ato profesorit, po një krejt blok profesorit, krejt Ja, blok. nga ku e kishim muhabetin follow, po me këtë rast pa përzim, në mbonin e mu follow për burr, në Tani mbonin e mu. relacioni follow e çuna. Mu mos bëni follow, çuna se Pa do falës ikë. mos i bëni. Pas nesër jam Sa për- gjën trurin e shoh. pas nesër jam për të dalë çuna dhe mos më bëni follow, kot s'kam ç'të Po duhet. pa bole, asu mërzit, a kot me ta bojnë pyetje, a lujte kundër italianit. Ti që mama ishe semin mu për burr, mirë ke shok. Ta shaq shokut ka ai ty e shkoi Jo, unë shë zemën gjithë ju që i të mbo follow. Ju zoti familje, u bashkë milionera, kapshi 5 Mërzitja e çfarë shoku? Mos paçi kurrë Ore eksport. vëlla gjithsecili U dhaft amnistia në Itali u fshifshin këtë borxhe. Çfarë shoku? Unë vërtet. Gjë një sekond, do bandit. Po të dilmim keq ne, s'do i kishim njerëzit këtu duke thënë respekt, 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 o vëlla. Unë nuk dua individë. E kom me babalin, e kom me babalin, si ma e Po gëzor. të them të drejtën, bandit, unë do të them drejtën tani. Bandit edhe po deshe, ndaç merre sikur un po e mbaj anën, ndaç merre si dush ti. Tani, un po rri me bandit me 2 24/7. Vjen profesori me Leçanin, e kupton që edhe këta i njoh, edhe do të bëjnë lojë me ty. Ti je bashkë me një tjetër, shpjegoj, edhe unë dy gjy ty. Tashi, ku është problemi këtu? Unë ja shi rob ku dëgjoj italianit para jush. Edhe më pas armish. Arrim gjithë të dak me atë, vëlla. A e ca bishë valë, po si po si burra atëre. Unë ja shi rob ku tulli. Nëse Unë sa burra sa do ka kesh folë ti me herës ty, shoku im, rri na mëngjesi deri në darkë. sa rri na do atë, sa vëlla. do kesh, sa do kesh me ty unë ty nuk dal kundra para një tu, jo bish. O vëlla. O e sa gjës. Unë nuk e di se kush e ka gjujt një herë. Respekt apo çuna dhe goca për gjithë ju që jeni pozitive dhe komentoni në mënyrë të rregullt dhe pozitive. Respekt për Pastaj, gjithë. po se Po bish, ai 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 ja mat pulsin ju bo bish. Sa tjetër si po. Ore, o vëllai, ti e kupton që Pulsin e kujt e bandës? Po bandë ti, balës. Mos e kam Bandit. po po fitova. a të them një gjë. Ta mati pulsin atë ditë se ta vari Jo, karën edhe të bando. mashtrojt manipuloj ta mati pulsin. Po bando, dëgjoj një sekond. Që ta kuptosh, ta thash atë ditë, ta them edhe sot. Që unë të bashkohem me ty kundra Semit, Semi duhet më bëj një gjë mua drejt për drejt, o vëlla. Më bëri një gjë drejt për drejt. Po po shtë ma A, e gëzorin ti po, mu. Që e shef qa thu. Unë nuk kam nevojë për ndihmë, unë nuk kam ndihmë, i kam kartë e nxehtë, o baba profesor. Unë nuk më ha karë, nuk du. A do të bashkohemi bashkë kundra atij? Jo, jo, Nuk po zotin, pse bosh të me bëj dy një fytyra, gjë pse mua. s'ja pranoj si të shajti? Po kur kur dëgjoj një sekond tani. Kur ai Pse s'e më shkruan pranoj? Zoti familje, Dëgjoj një sekond. Kur ai më shkruan në privat, më thot nuk e kam me ty. Kur më vjen më shkruan në live, thot nuk e kam me ty. Po pra se o do të mal, o do të mat pulsin. Pik. Ka pulsi pra, si e mat Mat pulsi? pulsin e bash alloj tipi je. Sa bon? Atë unë do reagoj, unë për vete time dy duar për një kokë janë, o vlla. E pam sa reagove. Dy duar për një kokë do reagojmë ne, o vlla. Po na shtyve në mur, në mur, në mur, ku do vemi ne? Do reagojmë, o vlla. Jo, nuk jam dakord me pjesën me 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 u bë me banditi mi dal kundër tij apo mu bë me ata mi dal kundër tij. S'pem dot, e vlla, po mram qaf, po. Po pa Jo, mram shokin, qafë, dhe po të ra, dhe, dhe po të ra më qafë, mos u bë me banditin përgjigju përgjigju për veten tënde se ky Bravo. Po përgjigj. vete time përgjigje more, po ky do të shau dhe ty, e tha për ty, e kishte për ty, ai thot nuk e kam për ty ore. Shkruan në privat se kam për ty, shkruan në live këtu në koment nuk e kam për ty. Kur se ka për mua se ka vlla, nuk është puna, as po mat pulsin, as po tallem, as po tallet o shok. Se ka me mua vlla, pik. Që tallet ai tallet me gjithë ju, si ju mallë për live. Ë me mua, po talli ka tall veten e s'ka shanse ta Po tallet zotin veten. me gjithë ju ai tallet komando për live. Jo, shok, jo. Jo. Në ka, në ka ju. Më ka një live ai tallet, se e kam na unë e disha tipin. Me mua nuk me mua s'tallet kush. Po pse edhe me ty një live o? Ka hy mra me mua, e di që i kam thonë. A do me e di që i kam thonë? Mm, Çfarë i ke thonë ti? Me gjithë ato që e bën shok, ke shku i keni mu për snajpe, i ke ba me makina, i ke ble rroba, ju ke hap në butik. Kurse unë i kam thonë, Shoqnin që na fut live do ta shfrytëzoj kur të kem unë familje për të nimu, kam qef të kontribosh. Më ka thonë po do të kontriboj. Kaq shoka Sami me mu dhe nesër pas nesër me e taku ja shes direkt. Në qoftë se ka për kontribu. Do thush ti ku është interesi? A e di ai Niki si rrim Zvicër si i gju gifte Kol Gjokës? Po. Futi 5 futi 500 euro. Fabio Lala futi 100 euro, Petrit Loku ka fut për herë ka 100 euro, tjera dhe më ngrejnë mu për një më familje, se kam për asnjë lloj gjëje tjetër. Kështu që rri pa marak. I kam thonë mos me më gjuj gifte se më shajnë mileti nanën mu. Bravo. Ja shikon që ja paska re bandit që nuk i pranojnë giftet atij. E kupton, të shti nuk i pranojnë. A, ku- ku- Kur e gjujti atë natë si u futëm grumbull si herën e banditi sa dole unë si u ngatrota, tjetër gjë. Po unë nuk du me ftu Samin as më loja si gjë, të kontriboje kur të kena familje me një mu. Bravo. Kaq. Ka një mu familje, familje ka një mu. Ore band, ata që ore, mund ore Laçan, a di si është puna? Ideja qëndron këtu o vlla dhe banditi për ca gjëra ka të drejtë, se këtu kanë qenë njerëz duke folur për atë se po e flasim shumë edhe ta them me këtë unë edhe mbem në një temë tjetër. Dhe kanë qenë duke thënë, është kështu, është ashtu, është ashtu. U TikTok ka të drejtë Semi për të njëjtën gjë o vlla, sekond. Dhe njerëzit duke thënë bravo, po tani o ke këtë mendim dhe vazhdo. Jam, nuk jam, ë, Po nuk mos jam merr dakord. 200 euro dhe ndrysho mendim për Unë tjetrin. kom o vlla. thonë, unë unë kom thonë, me ardhë këtu o Sam, se të kom thonë vëmendje shumë e kemi ki shumë taksa me pague, do të shirë. Kemi ardhë me pagu lekë te unë se ta kam shi kurvën. Me ardhë me i dhënë 100.000 poundsin te unë se, se të kom thonë shumë vëmendje. Ke taksa me pagu te unë, o kurë, shive. A ti dojmë, a ti dojmë për gjys? 10.000 Ja, leka iku. o kurë, këtu të një për ty. Ore ja iku babalja se nuk rri dot. Pse detyron babalën dal, jo band. Ke me pagu taksa o kurë. Po bando, po lere mos e shaj se babalja detyron. taksa te unë se të kom thonë si shumë famë. Po, O bandit. Taksa du të shirë. Po bandit, O po mos bandit, o ndoshta ta bandit, bën unë e kastile di. kështu. Ha? O bandit. Ta bën kastile ty Po që t'i di japësh si më po famë. kastile për me marr E famë. i shtrurin o vlla, të vjen të bën një koment aty ti aq do të Po, Bravo. Po tani sa O, para bandit. bosh ky me mua. Do Ti të je pagu shumë taksa, impul po. Ti je shi- shumë impulsive, burr. Pse s'futesh një herë me bisedu me ta, me thonë qa halli ke? Po më folë. Ose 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 me të thonë e ty o ti bandit, po qa halli ke? Folëm, Po Pse kam s'bon ti fol, herë live ta o manë bish, kam burr? fol, ka qenë profesor profesori Dale. dëshmitar, kam fol për më të maraj. Kam fol me ta, kam thonë, o bish ç'a halli ke, tha du me pru bythën te karjat më tha. I thash si më vëlla, Are, kështu o nuk bando, bëj muhabet tamam o burri dheu tani, bëj muhabet tamam. O Laçan, Thash, nuk i du këtë gjëna unë. o Laçan, Po këta okej, folën, do si ka rregullon, e thash vari ka. o Laçan. Dale, dale ta them unë. Këta folën të dy, vlla, kam qenë edhe unë prezent. Dhe kam hyrë me thënë të drejtën, kam qenë në krah të banditit, nuk kam hyrë në krah Semit. Semi kishte një shok të vetin, unë kam hyrë në krah të banditit. Dhe u sqaruan gjysore muhabeta një orë, edhe e lan si përfundim, jo shok vlla, as hasëm, se cilin punë vet. Në punë vet, po. Po. Hap live-in unë, shikoj me fjalë TikTokun, këta njëri andej, tjetri andej, programin prap. I vërtet ba, i vërtet baca babales, për shna iku. Jo, mos lere babalën. Po le ata Pa shiko. telefon. Nuk Çdo njeri- jo se i thot gjë, po babalja Çdo njeri- kërkesa ka komunikim me çdo- ata për një arsye, del për respekt. Çdo njeri, Apo i ka, çdo ba, njeri i ka, ba. pa gabime këtu, çdo njeri ka të këqija. Tu fillu ke Sami, ke unë e të gjithë. Por se ka një mu familje, se ka një mu familje, se ka kontribu, ata e dim gjithë, ata s- mos m'ja ul poshtë. Çka ka bërë mirë, ka bërë mirë o shok, çka ka bërë gabim, ka bërë gabim edhe kaq. Çka ka bë mirë, Ka ja bërë po mirë, ka zoti, bërë gabimet- gabime edhe miru pafshim. Gabimet i, i rregullojnë vetë. Po as bëhet fjalë fare tash. Ne nuk jemi këtu, nuk jemi gjykatsa ta gjykojmë as prokurora ta hetojmë vëlla. Kaq. Gjithsesi, Unë di vetëm e Sa me i thonë, bo ati do të tham- banditit më bu me e kapje me me ul hunën më bu, sa me i bo? Unë do ju tham A vetëm do gjën sa- çuna, i gjën çuna do Nuk ju e tham. di, nuk e di, ja kom janë Na një do patë shok. lanë ke, ke fibër, na patë lanë ja 3-4 muaj rahat. U mbledhën këtë këtë lepirsa të në fibër. E tu bon lonja, e tu bon këtë me uda, këtë Fol, me rroba profesor, të mira, një çuna. këtë tu hap dyqanet ju i gjyt Sami. Hiku Sami për në fibër, kanë hik këtë.